Jo të presin shtatorin, por të shfrytëzojnë çdo ditë dhe çdo qendër shëndetësore që sa më parë të vaksinohen. Kjo është thirrja që drejton drejtori operatorit të shërbimit të kujdeset shëndetësor për veriun e vendit, Astrid Beci, të gjithë shtetasve të prefekturave Shkodër, Lezhë dhe Kukës. Ai e nisi me këtë apel komentin për vendimin e një dite më parë të Ministrisë së Shëndetësisë, që edhe muaj shtator të jetë i hapur për vaksinimin anti-Covid. Duke parë për hapjen e gjerë që virusi shtami Delta po merë gjatë kësaj periudhe të pandemisë, mendoj që është më së nevojshme që t'i bëjmë një thirrje qytetarëve që të shfrytëzojnë sa më shumë tjetë mundur këtë ditë të fundit gushtit, por edhe muajin shtator, me qenë se u krijua një mundësi shumë e mirë, e cila na lejon vaksinimin e gjithë grup moshës mbi 18 vjeç për popullatën. Sasia vaksinave është më së mjaftueshme. Deri tashi për një VKSH në Shkodër janë bërë 70.000 doza vaksinash. Gjithsesi duhet punojmë akoma më shumë që të kemi një mulim sa më të plot të popullatës përkundrejt rrezikut që na pret. Kemi patur shtim të rasteve të infeksionit. Vazhdojnë të mos respektohen shumë nga rregullat e komisionit të emergjencës dhe ndaj ftoj të respektohen gjitha ato rregulla shumë mirë përcaktuara, mbajtja e maskës, distancimi, higjiena personale dhe vaksinimi. Vaksinimi, vaksinimi, vaksinimi. Është më së nevojshme të kuptojmë rëndësinë e momentit që vaksina ka për mbrojtjen e shëndetit dhe për mbrojtjen e strukturave shëndetësore që kujdesen për shëndetin e popullatës. Beci theksoi se kushtet që vaksinimi të eci sa më shpejt kanë qenë dhe janë në tre prefekturat, Shkodër, Lezhë dhe Kukës. Problemi është që qytetarët të shpejtojnë për të vaksinuar, pasi vetëm kështu është i sigurt për ndalimin e rrezikshmërisë së koronavirus. Kemi marrë gjitha masat dhe strukturat tona kapilare të shtrira në gjithë territorin edhe sipërfaqen që ne mbulojmë, janë mirë të përgatitura për të përballuar ngarkesën e punës. Problemi është të ndërgjithësimi dhe të kuptimi i drejtë i situatës. Vaksinimi shpëton jetë, shpëton dhe ambientin përreth, duke bërë të mundur izolimin sa më shpejt dhe kthimin në normalitetin e jetës tonë. Ndër tre prefekturat e veriut, më shumë përhapje të COVID-19 ka Shkodra. Ditët e fundit ka pasur një rritje të shpejtë të numrit të infektuarve, ku vetëm të martën kishte 134 raste në Shkodër, 18 në Vaun e Dejës dhe 14 në Malsinë e Madhe. Në Shkodër ka arritur në 1079 numrit të infektuarve nga koronavirus, një tregues domethënës se situata nuk është as pak e mirë. Prandaj dhe vaksinimi nuk duhet vonuar për asnjë moment.